Partitë politike edhe sot vazhdojnë fushatën zgjedhore për zgjedhjet e parakoshme parlamentare të caktuara për më 27 prill. Koalicioni për një Maqedoni më të mirë, aktivitetet parazgjedhore sot do t'i vazhdojnë në komunën e Kisela Vodës dhe aerodrom, ku do të mbajë miting, ndërkohë që do të realizojë edhe disa takime me qytetarët si në fshatin Sopir, Studeniçan dhe Zelenikov. LSDM opozitarët do të realizojë takime me qytetarët në Dojran, ndërkohë BDI-ja do të ndalet në komunën Araçinës, ku do të mbajë miting para banorëve të kësaj komune. PDSH-ja sonde platformën e saj zgjedhore do ta shpalosë në komunën e Zhelinës. Ndryshe RDK-t u bimin e radhës, sot do ta mbajë në Likov, respektivisht në fshatin Hotël.